që do ashtu shikues, po e fillojmë kështu emisionin Fotolike. Besoj se kësaj radhe do jetë një show i vërtet. Unë pranë vetës, për të moderuar bashkë zbashku këtë emision, kam një aktor të mrekullueshëm, dhe ajo është Shqipri Kelmendi. Përshëndetje, se kesh të këshyra ma ka bo like dikush. Në fëtë përshëndetje... Përshëndetje për gjithë juve që jeni prezent për teleshikusit e TV-Dasmës. Sonte e kemi natën... Speciale, më në thënë shkaku i Shën Valentinit, pra emisioni Fotolike ka të bëjmë e qiftet. Shën Valentini është ka rrjedh prej neve, për ata që nuk e dinë se dikush të që në Itali, ato nuk egzistojnë, ato e në thashe theme, prej Shënit Shën. Me Shën është me po, Valja dhe Tini, në konë bashkë të na Shën, Valja, Tini, Shën, edhe ka me Shën Valentini. Kështë që është e jona, se nga krejtë këto që ka ndodhë në... Vashdo... Atëherë unë pi prezentoj qiftet, ato të cilat kanë qenë fitu se gjatë javës dhe gjatë muajet, janë 6 qifte. Qifti parë për këtë loj është Dardani dhe Arlinda. I këshim fitu Dardanen edhe Dardanin, se Dardanë kemi bu masit martohësh, kemi buat Arlindë. A ka mundësi një duhet të rëkitje për qështë? Dardania dhe Arlindi? Arlinda. Arlinda dhe Dardani? Masit martohë. Masit... Kalzajon e për përvojë se kam. Atëherë për shëndetje, mirë se keni arë. Për shëndetje. Për shëndetje. Atëherë para se të filojmë dhe të shkojnë të këvendi juaj, do kësha të pasur dëshirë tja uroj ditën e dashuruarve, ditën e Shën Valentinit dhe tjo uroj dashuri dhe gjithë mirat njetë. Ate të filloj me qiftin e dytë, ajta janë Gentjoana dhe Kenuani. Gentjoana dhe Kenuani e kam pak ma... Ma ka dole vinë. Përshëndetje, mirë se Kenuani. Mësë tëtë në ishtë lirë. Atëherë për ju uroj ditën e Shën Valentinit, për ju uroj shumë dashuri dhe gjithë mirat njëtë. Edhe shumë sukses e nga arë. Se di këta që rrinë ma të heshtë të ndyqysh, gjithmonë e kam përshtypjen që kanë me fitua, vëdhen se inë pak me rezerva, a në onën tjetër janë këgjatë përgatitur. A të arbojme qiftin e tretë? Janë Besimi dhe Albulena. A më rëdi shkatë mojnë dorë, se dyqysh kërshë. Besimi dhe Albulena, mirë se keni ardhë. Përshëndetje, mirë se urgjeta. Sukses e sonde, ishalla, keni me konë fitus të speditash. Ishalla. Urime dita e Shën Valentinit. Sukses. Florieta dhe Florine. Ama këta. Përshëndetje, mirë se keni ardhë. Mirë se urgjetëm. Për ju uroj ditën e Shën Valentinit dhe shumë dashuri dhe gjithë mirat njëtë. Falënderit të shumë. Një kësështë dhe shumë sukses e ngarë. Shkrejt dhe njajtë të thonë. Po gjithë dhe do të mi uru ditën në Shën Valentinit dhe sukses e ngarë. Në vazhdime kemi Florietën edhe Florimin ka nërdhë. E kemi Floriona dhe Kujtimin. Ma ka morë menja që është kujtimi. Ma ka morë menja që është kujtimi, po prezentu se diqysh krejt kujtimat janë që është të diqysh. Përshëndetje ti mirë se keni arë. Si pëndini në fillim të emisionet? Shumë mirë se se në në nështë. Atër për ju rojtë, e së në Shën Valentini dhe një kësi shumë sukses e në garë. Ta shpoj thirën e këtu gjithë shka o thotë. Për më smelon thotën e kisha thirë Ramizën edhe Bedrion. Përshëndetje. Përshëndetje. Si pëndini në fillim të emisionit? Mirë shumë. Edhe a besoni së dhe dilin fitusja? Besojnë për të takë në amës. Po ju roj fesën edhe shumë suksese gjatë varës. Përshëndetje. Ajde, bedre. Huha.
Unë kam emisionin e parë të fotolojkut, këta e kam bo ma heret me ka një qift që e kam pas fotolojk. Mu më ka rapë një herë me 6 qifte, ta shtakëshyrim qysh për funksionan, qysh për ecë, qysh për kalojmë sonte me qiftet, me juve, me krejt ata që për nashojnë, me orkestrin, me betimin, ne për kom për ndryshe, këta djemët, ishin shumë djemët mirë, s'ki nevojlë, shumë posht njerë, se këve që për rejke gati. Se këpi frike para, diku i frynë mas, diku i para, diku i... Atëherë unë kësha pasur dëshirë të prezentoj edhe jurinë që janë sonë të këtu me ne dhe në kanë dëruar në prezencën e tyre. Një falinderim shumë veçanë shkëmën për zotëri Lulze Mustafa. Ferdoane Pakashtica. Dhe Nora Mavriqe. Falinderit që jeni pjesë e jona dhe besoj që në fund do mund të zgjedhni një fituesi në mënyrë më korrekte. Sonte njëri prej qifteve ka me pas fatin me ndajt 5 ditë në hotel Magra Austria që është në bukë të Rugovës, që është një prej sponsorëve. Tu vazhdu edhe me sponsorët e tjerë që është hotel Amazona. Only for you, çka i vjen kjo? Decoration. Ah, kjo për dekorime, për gjona. Penelope, edhe Penelope. Dhurata, qafore, më the thash. Lulishtja. Labi. Labi. Dhuron një buqet me lule për qiptet. Mune është dhe me blema, së nëj. Po. Plus që ka. Edhe hoteli internacional që jemi sonte këtu, në ambjendet e hotelit internacional, që unë... Po, ashtu më starojnë me dhe rezin e dyqajnë e vora. Që unë e shumë shpesh jem në hotel internacional në sezonin e Dasnau. Bile, bile, qa që kaloj mirë që përma mushin menën edhe një herë me u martu, vë që kaloj mirë. Edhe... Rriti dyqajnë e vora, një falendrimi veçan shkon edhe për të, pasi gjdo javë ka dhuru orat mrekullushme për qiftet. Në këtynë herë i kemë thonë sahati, për shemull, rrita ora është sa qiu, për e ka bu ora, në i kemi thonë sahat, dyqani sahat, au... që keni mundësi me zgjedhë orat ndryshme të sahagjia, cili ke? Rriti dyqana, ora. Ora, fanderi shumë. Atër falinderit për sponsorët e emisioni që kanë qenë gjithmonë ata që nga kanë përkran realizime në këti emisioni. Pa unë për shumë kod do dëshiroja të filloj me lojnë e parë, e cila ka të bëjmë me valzimin dhe të shojmë se cilin nga qifti doja dërë më mirë saj për këtë valzimin. Ok, super. Atëher janë orkestra që do mundohet të ndryshoj muzikën, vale, instrumentalet ndryshme dhe ai qift i cili do vazhdoj më mirë sigurisht do dalë edhe fituesi i kësaj gare. Atëher po vazhdojmë me lojën e parë që është lojë e valzimit, që vazhdojmë me qiftet. Me Dardanin dhe Arlindën, së pari këshim vazhdoj. Qashtu qysh kanë hy, qashtu vazhdojmë edhe me lojën, tash mvaret prej ritmit, mvaret... Jo e dinë, më shëtë do të dinë. Jo që këllime këtë në masë trokitje për qiftin e parë, për Arlindën edhe Dardanin. Vazhdojmë, fanderit shumë, me Gentianen edhe Kenanin. Jo, dini tash, ka doni zjadhin.
Albulena dhe Besimi, janë gati. Apo tutni? Vërtja dhe, patak, dhe të kujtë. Thash këta dëshysh, si natyrë ko kanë matë butë, thash, zbët i defat pak së. Florieta dhe Florimi, dytë. Europa gat. Faleminderit shumë edhe Floriana dhe kujtimi, vazhdim. Çka kujtimi, hajde. Kryna? Jo. Betrion edhe Ramizën, zba me hartë. Bet, betria dorën e smuta, më në shme kësive. A këtë cendura në kom ti? Komo ki. A të një duan të rëkidi. Thank you.
këtu dorë? Si edhe na. Atëherë, ja japim fjallën juris për shikuar se çka ka mendosur ata sa i përket kësa i gare. Deri sa të konsultoni june, po preferoj pra me vazhdu me muziken e Betim Ali Ajduarit së bashku me orkestrën e tit, në arktojnë pak. Deri sa të konsultoni. Kalaja e uncini Dhe takova të bërëhe Prej dashnis dhe mëzimi Dhe kërkova dhe njëhe Dhe njëhe Sa shumë vite kanë kalua Ato të shkretam i kujto Ashtë kjo zemër e lëndua Që asë njëherë nuk të haron Së haron Valet për qapo i kalan Si kur mua ti dikur Trej ditës që ndam Që të si nuk zita kur Asa këtë sa ka kjo jetë Dërgoj nuk dija svet Zemrën time ta kam par Mos i dhe në zot Se jam të vi Kalaja e ulësini Dhe takova të përëme Prej dashni dhe malëgjimi Dhe kërkova dhe njëhe Dhe njëhe Sa shumë vite ka kalua Ska të drejtas i kujto Oh, kjo zemër e lëndua Asë një herës të haroj Së të haroj Valet për qapo i kalan Si kur mua ti diku Trej ditër së mda Që të si nuk që të ku Asë këtë sa ka kjo jetë Dërgoj nuk tia svet Zemrën time të kam par Se në dhe në bezon Ishim të di Se në dhe në bezon Ishim të di Falim dhe shumë Atëherë dëgjuam Beti Ali Ajduarin me zërin e tit mrekullueshëm, tani kthehemi dhe shohim se çfarë ka vendosur juria asaj përket lojës së parë. Për jurin, me vërtet ishte shumë e vështirë me vendosë diçka tillë se tre çiftet kanë vallëzuar shumë mirë. Shumë mirë. Ka qenë shumë qëndshëm. Veç na kemi vendosur kështu. Datoni dhe Alinda janë me 9 pikë. Gentiona dhe Kenoni 10 pikë. Albulena Besem 7 pik Florimi Florjeta 10 pik Florjone Florjona dhe pëjtimi 7 pik Edhe Bedriu Eramizja 9 pik Atëherë pra e qifti fitu si lojës të parë janë Florimi dhe Florjeta Mësë shgënjeni me lojën e parë. Kjo është motiv për këta tjerë që kanë
pik ma pak për mi jep gas ma shumë. Në të ardhmen që me dal fitus, po umë kohë na filloj me lojën e dyta, po? Po, loja e dyti përket muzikës, do me thonë orkestra vazhdon të bëjë muzika ndryshme dhe ju do e dini, do e qëlloni, pra se cila është kënga që orkestra është duke bërë instrumentale. Është duke bërë. Këta djemë të mujë me vazhdu diçka shqip, djemë, sot më një kongë, dë vjetër një kongë diçka shqip. Atëherë qifti i parë, Dardani dhe Alinda, të filloj me ju të shumë së sa po i dini muzikat këngë, do me ta. Këta me matematikë, ma shumë, gërën. Një e kanë ditë. Bravo. Në regullë. Edhe me tretën, ja, po me dytën për tretës. E, më lë. A keni gjetë? Se keni gjetë, u kry. Dhe i kanë gjetë shumë mirë. Këto i kanë gjetë shumë shpejt, me të porën i kanë gjetë. Hajde kujtë. Vazhdoj me gjiptin e dytë. Kujta me të shusën. Ma ve me të sareka pak, hajde të jafë. Po që aja dhe kujtë, ku kema erët, bes pak me vënirë. Ja, s'ka dhe njerë, tjetër. Dhe më dojë gjimonë, s'ka. Dje mirë s'ka pëtët. A, dite. Ja, ja, së është se do t'i do. Ja. Do t'ullem dhe do t'qaj. Që kjo është? Se ka ti, tretën. Kjo me tretën. Hajde tretën, të vërtetën, ka me gjithë. Kjo, cilë qëftë kjo? Kentjona me Kenonin. Hajde për Kenonin, më sasinë. Dabba dabba është më letë.
A e dini a nuk e dini? Nuk e dini, okej. A ke korrekt që kjo? Në banka të shkollës, moj mike. Për në bëjmë që një tjetër. A në dhe. Këti një të lavatëra ja këti. Sa merë nëj asë, për... Ja, së pranë, o kërë, tretë. Që një like për juve. Jo, kërë, në u pak stash. Bravo! Ja urenove pak, me ili ja bune, dhe i stas pa. Bravo, gjithë. Vazhdo me Florimin dhe Florietan. Atëherë të gjitha qiftet kanë qëllu ka dy këngë, përveç Gentianës dhe Kenanit, të cilët kanë qëllu vetëm një këngë. Vazhdojmë me lojën e tretë, loja e tretë i përket lojës të kufjev. Do kisha dashur të fillojmë një qift tjetër, jo me Dardanin dhe Malindën, si gjithmonë. Fillojmë me Bedrion dhe Ramizën. Facebook. Make-up. Nërë. Jo s'ka drejt me. Tri herë e fjallë ki, drejt. Make-up. Make up. Dhe fjallë për thëtë. Malështore.
Madhështore. Fitore. Apet, apet, bravo. Madhështore. Fitore, po thët, të doj. Edhe një herë, thujme. Edhe një herë madhështore, ki, po. Madhështore. Aha. Po, mirë, mirë. Hai, bje. Aksesor. Aksesor. Asnezon. Aksesor. Televizor, po thët. Magra. Magra. Bagra. Magra. Paja. Negociatat. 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 Me pjatat e shka. Dhantre. Dhantre. Ne? Sve më pëtaj. Dhe me hija jë. Dhantre. Dhome, pëtët. Dhantre. Dhome. Pajton. Pantal. Trenerka. Pajton. Spëdis. Skijem. Letra mojë. Skijem. Skijem. Njëkej. Edhe njëki, edhe njëki. Yes. Asë në sënë të këmëtu. Më fërraj. Ku me të idioni telefonit? Bravo. Veçfar t'ja kështë i lua? Kam të lua në trenirë, ka. Kje thej kje dhomë dhërjat. Thumë thej shë atë me i dhomë dhër t'ja. A dhomë i thej. Hotel Internacional. Hotel Internacional. Hotel International. Hotel Internacional, po thët. Libyan. Bog. Gog. Bog. Bora. Bog. Më nëmë më mimik me kuptuar, më të në fatë mundësh. O kry boga. O kry boga, tjetra. Buqeta. Buqeta. Krevata. Krevata. Flamuri. Flamuri. Ke kismet. Ke kismet. Me njerë, thuje. Ke kismet. Kismet, i përta. Gara. Gara. Kali. Edhe njerë, këtë drejtë. Gara. Hala. Hala, hala. Gjyn. Ginekologu. Bëhe. Stomatologu. Ginekologu. Edhe një. Ginekologu. Shoku. Pesticide. Pesticide. Edhe një. Stresi. Stresi.
stresi. Ok. Bravo. A venito la trochidia per cui ti Je ben jou nepër një dosë, më sërë. Qështje? Ha? Jo, së puni një gjatë. I kohë tje? I kohë tje, i kohë tje? I mati qanë. Ha, mati qanë. Hajde po vazhdoj me loj. Ora. Udha? Da. Ora. O. Ora. Dakar. Mati qan, po thët. Aktrim. A së po të ta bizë me do. Aktrim. Aktrim. A fem, po thët. Hajde me mu. Qyra. Pas. Qyra. Gjë qyra. Edhe njerë, thuja, se pas qësi. Po që ta, me dur ka pak, se s'po të kupta. Shqit me dur mërë pak. A, po mnin. Ja, më qëva. Dojt, kojt t'i ki. Jes, më një mirë. Dojt. Të shkolla. Po të shkolla. Se ma fërë. Sa ma fërë? Po. Jena në ty kjo pas qyra në thonë edhe njëherë. Edhe njëherë. Po. Pas qyra. Shkën tjetër? Këngëtore. Të dojt? Këngëtore. Ja, s'banë me këndurë. Sko. S'banë me gjithë. Edhe njerë janë thujtë sa? Këngëtore. Këngëtore. Aha. A u lëa ta ja. Telefoni. Telefoni. Kordele. Dorniri. Kordele. Po sa? Da, sa? Dele. Kordele. Dorniri. Tapa. Po? Piktura. Detyra. Piktura. Piktura. Vizatimi, pas. Ja, tjetër. Takimi i por. Takimi i por. Në ataku? Makini t'i porë. Në nga zonë më sens të një. Takimi i porë. Takimi i porë? Po. Ja. Tu po ne. Tu po ne. Ku ma? Me. Nga të dojnë roke, po të sinë. Tu po ne. Tu po ne. Aha. Divart. Je, sholla. Herë të ki. Ta foli. Aha. Divart. Në shtot ora, pësat, autobusi shkën për Lipjan. Divart. Aha. Album. Album. Aeroport. Album. Hip hop. Ok. Për dhe shumë dhe. Na kek nos. Ja, kënit shumë shumë sensë në po për qatë të është. Po e në të bu. Pasi dhe Florimi, Florieta patën vetëm një të qëlluar, vazhdojmë me qiktin tjetër me Dardanin dhe Alinden. Hajde, Horjeta, hajde, slatë. Zemra.
Zemra. Kuror zem. O zem. Kuror zem. Kuror zem. Fotosension. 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 Like. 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 Buz koç. Buz koç. Koç de şkapalı. Buz koç. Zıp koçsor. Buz koç. Informatik. Baklova. Baklova. Balakova. Baklova. Ну помираш, треси. Matofa. Baklova. Чая. Господи. Досма. Досма. Банеса. Мартеса. Банеса. Маздок. Банеса. Пагеса. Банеса. Банеса дардан. Инстаграм. Инстаграм. Знаешь, парень? Чего? Музыка спорная. Сока поналят. Поналят музыка. Миро, миро. Окей. Катрумдет шкурте. Катрумдет шкурте. Соци лумико. Джордж. Джордж, браво. Avdamo. Ha, avdamo. Ai se tocar na música. Jo, valla. Jo, ti ben tocar na música, s'to kesh. Ama, radar po të kanë hapi libra. Ai tu mane fjalë. Shofere. Aeroplani. Ameti. Po shko shkollë. Ah! Ameti. Atëherë vazhdojmë me çiftin tjetër, çiftin e pestë, Gentianën dhe Kenanin. Unoza. Unoza. Kunota. Kunota. Unoza. Tjetra, tjetra. A tjetër është? Po. Kunota. Urota. Urota. Te dua. Te dua. Te dua. Tjetë e dyqëta. Dork. Dork. Dojt. Loj. D. Dork. Dork. Romans. Romans. Edhe ne? Romans. Rëzhoj. Romans. Desh përime. Desh përime. Së bajko. Edhe një. Desh përime. Desh përime. Dëgjime. Ketër. Emocione. Emocione. Vjere. Kuku. Vjere. Boba jetë pëthatë, për bobë tënë. Vjere. Për bobë tënë e ko, për bobë tënë. Depo nem. Depo nem. Porët që e keni trujt, ne po thëtë, deponume. A kine porët? Depo nem. Elaborim. Qate. Shatire. Shatire. Gjatësi. Shatire. Shaqiri, po thët, i liri. Edhe me qiftin, në atinë të përpëndojmë që janë me ta qëllu me? Tri. Tri, fandesho. Vazhdojmë me besimin dhe Albulenën. Po vazhdojmë, sash? Vazhdojmë. Mësiti.
Pane. Mësiti. Pëndim? Aha. Mësiti. Po, qaj që... Po. Torta. E mi. Si do e mi. Torta. Dura? Aha. E dhe e mu në të përpon dura, po lidi. Torta. Po, dura po të. Ja. Pinguini. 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 Nusja. Nusja? Amazona. Qysh? Amazona. Maradona, futbol. Amazona. Ja, tjetra. Te. O ljo të e. Parashikime. Parashikime. Ty nërë kanë thunë ta mërmenja, ja ka mërmenja, filonit. Parashikime. Barë Shqipe. Bo, bravo. Qifti. Qifti. Thonjat. Thoj. Thonjët, thojt. Thonjët. Objektiv. Subjektiv. Objektiv. Medikamenti. Po si adojnë se problemi e si duashtë. Po si uja taman, medikamenti. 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 Bravo. Okay. Bravo. Ta shkone kena fitus të lojës. Dardoni dhe Arlinda kanë zbulu mas shumë t'i pjoj, dhe janë 6 pjoj që i kanë zbulu. Atër, vazhdojmë me një blok marketingot, pas blokot marketingot, vazhdojmë me betimin dhe orkestrin një kongë, edhe dikur këthejme lojnat me qiftet, ta shojmë se kushton dhe të del fitus që ta gëzoj pushimin 5 ditur në bug të rrugovës Magra Austria. Të dua mos të
të përbua, ma kanë zili se dhe si të dua. Mërës të që botëm, qatë të përbua, ma kanë zili se dhe si të dua. Hajde, hajde! Kanë zili se dhe si të dua. Moj se që bote, qka të përbua. Ma kanë zili se dhe si të dua. Falim deri shumë, ju lumë që kam falderit. Prej betimit, t'ju më gojë, betim gjithmonë, knafsh. Në vazhdim, më kam etë me diçka me lujë, gjithmonë. Ma mirë që po lujë me lapse me diçka tjetër. Vazhdojmë me lojën e radhës që është... Po, vazhdojmë me lojën e radhës, është loja me balona. Atëherë do i ftonim gjitha çiftet këtu në mes, sepse gjitha çiftet do gënërojmë për një herë. Ardion, ju ka di... Ma shpejt, ma shpejt, hajde, hajde. Kënone ka fitu. Kënone. Atëherë po anë dhe luar me baluna ku fitu si kësoj gare është Kënone me Gentianën. Pasaj vendi ditë kujtimi me Florianën. Dhe vendi tretë besimi me Alvulenën. Atëherë jim të Dardoane dhe Alinda këtu, edhe si fillim të regoni pak se si pëndini gjatë kësua loje. Me të vërtet pëndihem shumë mirë, shumë. Nga botër, jo dhe më soni fshit mirë, do të më thonë që mirë. Jo, mirë pëndihem, së kësë, lujtë e mirë. E pse lujën e kalu me fitove të ashkupe? Së është do më thonë me fitu të gjithë. Bravo, të më bëqen. Me lo me fitu. Nuk ko kësi këta që mirën me politikës, dhe këta menojnë veç gjithë me fitu. A se fitoj në fundën. Cëla është lua që ndosha ju pënqe juve më shumë, ose ju le më shumë për shtypje? Më shumë për mu me kufje. Kjo më balona më shumë. Atëherë të shojmë deri në fundë, për jurojmë suksese. Falim derit. Sa mirë fëllë. Jemi këtu me kujtimin dhe Florianën. Lojë në fundit këtë dytet. Më të regoni pak në përgjësi si pëndini gjatë kësa loje. Vërtet shumë bukur. Në gasë, ki nevoj me të vërtetuj. Përni me shumë mirë. Jena, falë sena që është folim për dërë. Kur shkojmë të dojtë, kur rina mas dorgë. Mësë në shtane i falë një shtirë. Përni me shumë mirë. Pëndina vërtet mirë. Që apet vërtet. Janë në lojtë fërë. Epse nuk kemi dalë asë një lojtë të partë, po përsojmë këta lojtë e fundit. Okej, të i në mundësi një apet me dalë. Po. Të regojtë cëla është lojtë të gjehu me shumë? Kjo me balon është maj mirë. Dhe një fundë. Aloj morë. Në suksesa. Se këna unë është pak maj... Jemi këto dhe me fitus të lojës të ndifra lojës me balonën. Si pëndini? Nuk ka nevoj me fojtë, thë i flasim vetë. Po mirë, mirë, nëse i vetërëm gëtëdoj, më do këtë që vërë këthim nga ofë, me tëmë si të fundin. Cëla është roa që ju vej, Julia, më shumë për shtypje? Për mu të gjitha lojtën mirë. Pa të shumë e balonë, se e fitur. Po të se fitur. Po ju rojmë suksesin dhe në fundin. Shpesa, besë. Po, ju, po, hajde. Hajde. Tu më përri pak.
edhe me bediu në Ramizën, për shëndetje. U, ma kënë zonë, të duodhën Bedrin, që ja dërën. Bedri vlo, apo më i mohesh. Një me. A i një lojë që është përkallon e gjatë lojës? I në lojë bo. Sëla është lojëra që juve ju përgjegu më shumë? Aja. Aja. Me kupje. Me kupje. Edhe lirim për lojës, përrojmë suksese edhe shpresaj që me fitu. Falenderu. A lojë me që durë. Zë. Për desë. Shkone në zemë për shumë. Florimi dhe Florieta, po, ju roba dhe suksese. Falemderit, me gjitha një orë. Si po ndine? Mirë. Si po shkojnë lojë, si vedu këtë të me? Si ka mirë, shkojnë falemderit, e gjithve, me në vërtejtë shumë bukur për falurën. Po ju vetë da është loja që vjenë shumë për shtypja? Loja por ishte, valzimi. Valzimi. Po dhe se kam fitu, a? Po. A kam fitu? Po. Dhe për ata mo më pëlqejshëm. E tregua të vetën, duaj me balze. Andirë. Porrojmë suksese deri në fund lojës. Ka e ndë kubër me doa lukë, po. Hajde dhe të na. Për shëndetje. Si për shëndetje, mirë për ndërit, jo? Mirë për ndërit. Si ka lutë? Mirë, mirë. Ani mirë. Mirë. Si moderator, shumë mirë me ta. Si për ndërit gjatë këtyre loja? Mirë, super. Cëla është loja që i doa juve më shumë për shtypje? Mu me kuf jam ka pa që mas shumë ti. Dhe mund gjithashtu. A pa ndo një lojë që do të fidus? Ta që i punëm vendin e tretë. Edhe vendin e tretë mirë, po jurojmë suksese dhe i në fund lojës, ka e ndë kohë për të këthyër në këllim. Atër dashtë të mësafirë fanderit që jeni pjesë e këti emisioni në televizionin dasma, fanderit të për juve që jeni si publike televizionin dhe gjitha të që nashojnë. Loja e radhës është loja me molla, thonë mollat i hekim prej ujit, i kanë 2 minuta ko qiftet, kush hek molla ma shumë për kohën e caktum, atër sigurisht që shpallet fitus. Më falë, nuk e loja me molla, për është loja me molla. Mëll, mëll, që është nga kanë mësun shkëllë. Fillojmë kështu edhe lojën me molla, ku qifti pa që do garoj, pas janë edhe vullnetarë janë Kenani me Gentianën. Në Kenan, momentin kur bjen buria, na i thujmë sfiren, kur të bjen buria, fillon loja. Kur të bjen për herën e dytë, atërve që ka përfundu. Dhe më thonë që ka të mërinë, për që atë ku ke mërinë, që asë mërinë. Sekonda, i të reqen të gjitha mullat nga uje. Vazhdoj me qiftin tjetër, me Florimin dhe Florietën. Ta ta mërë me një? Ta shrojmë, s'pe di. Atëherë, atëherë e për stash. Se largut mani? Një mërë për ata s'ko lidhe, ku të dumë të për. Garus të dhërë, e radhës, garus të dytë është konë Florimi me Florietën, këtë fakt dhe Florimi, Florietave që ka shëshnu. Këtë djali ka hekë për 25 sekonda, 10 molla prej ujit. Pandeshëm, atër qifti tretë. Kujtimi me Florianën.
felicităm. Iubești? Au, au. Au, au. E për të të mbëdhet sekonda, e përfunduan kujtime me Florianën, pak vetëm kujtime. Për të vazhdua kështu me qiktin e rodhës, besimin dhe Albulenën. Për të dhejtë bënë sirena. Mă să tot piu idve? Fate cafe modre, ce? Besimi me Albulinën e përfunduan lojën për 38 sekonda, për vazhduar kështu me Bedrijën dhe Ramizën. Po kjo pedorës kës... Ha? Ona. Ja, ona, ona. Ka marrë lullë. E, ditë drejë, që e ma stonë. Au! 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 Ti ai e tu igri, ja tu iek! Atër edhe rekord i radhës është prej Bedris me 39 sekunda. Po, se disha jetu i gri, jetu i... A ka mundësini do e trokitje për Bedrin, po... Ti kish... I kish jek Bedria, po dorën. Urime. Po, ti zdi qatë kë... Ka vrat dërë. Vazhdojmë me qiftin e radhës, qiftin e fundit, Dardoani në Malindën. Hajde, Dardan Djali. A du me e kurën, se në shtatë pengan? Ha? E këtu jo, këtu ju. A ma ta moj, që të shtë? Dhe zdojmë një posë. Më sëllë shë, kërë të kapë! Më sëllë shë! Tre! Ajtë, ajtë! Ajtë, ajtë! Do! Atëherë dhe lojë me molla përfundoj, për rezultatin të pysim jurin se sa sekunda i kanë marë se cili qeftë. Qiftet në ljojnë me mulla, kanë qenë qëtër. Kenani, Gentiona, i kanë hikë më thonë 10 mulla për 29 sekunda. Fjorimi dhe Fjorjeta për 25 sekunda. Kujtimi dhe Fjoriona për 18 sekunda. Besimi dhe Albulina 38 sekunda.
Petriu edhe Ramize, të 3 sekunda. Edhe Tavoni edhe Arlinda, 25 sekunda. Gjithë që i ka hek mas shpejti mulla, ato është të rëntime dhe për Joana që ka po vëtë për 30 sekunda. Atëherë edhe na ka mbet edhe një lojë që është loja e fundit. Kishim lut jurin që me na tregu kush janë katër shiftet që kanë shku. Tri shiftet. Për me vazhdu me lojë, para se me vazhdu, shkojmë në blok marketingu. Atëherë tash po i prezantojmë tri cilë shiftet të cilat kanë nëse shumë tipik. Po vazhdojmë me shiftin e parë, Dardani me Alindën, ka grumbulluar gjithsej 19 pikë. Floriana dhe Kujtimi 17, janë qifti 2. Dhe Gentiona me Kenonin 16, janë qifti 3. Atëherë këto janë tri shiftet që do garojnë në lojën e fundit këti emisioni. Për më shumë, për lojën atë regonë Shqipërio. E këta? Këta janë diskualifiku. E kanë kry. Qërë djemë? Fanderit shumë që këtë pjesë e lojës, kjo është lojë. A pëtën, krejt kanë qef me dolë fitus, për një duhet me dolë. Unë e këto jemi barabartë me gjithë. Sigurisht bashkë me juve, që e përcjellë me një duar të rëki tjetë, tap, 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 tap. Inshallah keni fatë, sukses edhe të notë mirat. Fëndeshëm. Vazhdoj me lojën e radhës që është edhe loja e fundit për sonte. Me thonë, jënë tre shiftet që pogarojnë për finale, për fitus. Kjo ka të bëjma shumë me lojën e aktrimit, dhe më thonë në komëzija lojën me djemët, që qka të bëj, unë duhet me bo dhe këta. Thonë, qka të bëj, unë më nëu me bo sa ma shumë, atër kemi me zjedhë bashkë me jurin, bashkë me publikun, bashkë me gjithë që na merë menja që veç jo, jo me anu, doj me konë shumë korekt, shumë të sinqert, që qiftin që e meriton me që në bugë. Mu vesh trash, sa tje pak ftoft. S'kom këmish. Hajde. Hajde. Mm-hmm.
Shaftu Dardoni në skenë, me lojën e radhës. Dardoni e djali mirë, këta slamik, këta jenë familjarisht turt, jenë të mirë, jenë sevdale, jenë... Po, unë. Të mirë. Po, pasha zo, sa jenë jone, po. Dardan, loja ka të bëjma shumë e aktrem. Me thonë skenë, qka unë të bëjmë, unë dhe ti me po. Po me nejme për cilë mu me levizje ma tu, që kjo është loja, pa sot më nëshme për cilë, më nëshë sot më nëshë, qash ka që zot e vlo, sot më nëshë, më nëshë, sot më nëshë. Bëjrëm që aty, o lëpim, luja veç ka fillu, Dardan, na shtu jem, shtu jem. Ne që është mu për mbjerë në majtë, ato. A, ne, s'ko lidhje. A, mi dhe. S'ko lidhje, dhe. Rëma. E, që adeshta me thonë, ufa. Yeah.
Vedeți, gata, vazăm? Ați prins gata? Upa! Mm-hmm.
mundësisht mas skenës. Faleminder. E falenderojmë shumë edhe Dardanin, që ishte i dyti prej tre çifteve që kanë met. Atëherë pa më ko e thrasim edhe kujtimin. Një bashkan zitojës. Kujtim a vjen vet, a vitmar, hajde vet. Ja, po vive. Mirë se erdhen në garën e fundit, lojën e fundit. Loja, këtë lojë e bëjmë veçonë edhe ti. Ka të bëjmë me aktrimi, me imitimin, do më thonë me gestikulacionet që i thëjmë. Do më thonë levizet, qysh unë i bëjmë, mundohesh me i bëjmë dhe ti. A jemi qartë. Kur gjoma, shumë filozof, muna më për cilë, që sa të munësh, mësë muna më qky, po... Që sa të munësh, Ornaldi? Qëtu? Po që të jako dush? Loja veç ka fillu, kështem. Sa bre fizilau? Ka fillu loja, dhe. Imitoje. Aha! E gjaj të thonë. Ama në fasë, jetë të thonë me gjithë aktore, nëse diska. Ja, ja, ja. Ja, qka të bëjën, më ndohë me vodhete. Ok, në regull është. Adres. Kani kujtë që shion nga shpia? Shnosh rahat. Me që kanë dzenë mirë. Oshtë në dzenë mirë, sada? Oshtë në dzenë mirë, sada? Shumë kanë dzenë mirë. Shumë kanë dzenë mirë. Mës të shkon bile pushimi pas. Mës të shkon bile pushimi. Ti ishe djek pak? Ti ishe djek pak. Ja mirë. Ja mirë. Dyqysh partë kam qepë me kënu. Dyqysh kam... Ajde. Dyqysh fort kam qepë me kënu. Kam dyqysh ma donë edhe. Dyqysh ma donë edhe. A. Ah.
Cilin kam vendosur këtë lojë të fundit. Për më dhon çmimi i dytë, a shkon na veçmimi i parë? Veç i parë, i dytë, i tretë. Domethënë i parë shkon në bokë, i dytë nalë deri tek lina. Ky i tretë të dojt. Fandeshëm, a po i thrasim edhe djemtë të tjerë. Atëherë pra nuk humbim shumë kohë, edhe ne kujtën e falenderojmë shumë, kujt i falë sukses. Para se me ditë edhe kush është fitusi kësaj lojës, pra i natës Shën Valentinit, që unë e thashë që shqiptarët e kanë zbulu Shën Valentinin, se të e po Valen edhe Tinin, i kanë thonë Shën Valentinin, edhe me Shën Valentini. Këty një uroj shëndet mas pari, edhe tonat mirat e botës, edhe juve dhe krita ta që po nashojnë. Edhe njerë bashk me kujten po i falenderojmë sponsorët që qifti Fatlëm që do të fitoj garën e santme kam shku 5 dit në bog të rrugoves në Magra, Austria. Sponsorin tjetër kemi Hotel International plo ambienti ku na jemi sonte, ku jemi të gjiru. Edhe ma erët e thashtë edhe prapë thamë unë jem pjesë e shumë dosma u të ndryshme në Hotel International që muj me vequ që jem prej matë mirëve që kaloj, shumë mirë me ta, bile, për mund që të meni edhe njerë mu martu veç me bo dasme në këto. Rjeti dyqaneve ora, kush do me bo zhidhe dhurata për Shën Valentin, më thet thash, kush do në inu se mja ble vjerës në jorë që së bëna, jo? Munët me shku të dyqani rjeti ora, only for you decoration. Është dekorime... Ndryshme për dasma a hengje. Për sënë ti? Edhe për sënë ti, për bëjka. Edhe Penelope është... Për bijeteri ndryshme, ora ndryshme, edhe këto mojnë... Edhe këtë pas ka ora? Gjatë mirë, apo? Po, nëjë se dy t'i kanë të mirë. Po është edhe Hotel Amazona, që është sponsor i emisionit Foto... Like. Foto Like. Për shemëll, një hall e Bob Estem e kojmë një like. Po nëse kena ditë atër shka është ajo, shkurti kemi thonë loke, like e ka pos, ta është atër se kemi ditë, ta është dim shka është like, ta është para menda, ajo me konë këtë kosa, like atë i kishë marë. Falë ndërë i shumë, shkojmë edhe me një konë me betimin, edhe mra pa këthem në rezultatet e qiftit fitus. Qështë të qështë.
Sa shumë finua fjaj O siri kesh më spav Gjak i lumi unë që t'kam Se koha është para O nëse me ty s'jam O dukat, jam e patë që t'kam gat Ma gëtam për mua vetin Unë ta di kemetin O dukat, o dukat Jam e patë që t'kam gat Ma gëtam për mua vetin Unë ta di kemetin Hajde, hajde Shpallim fitusin, Luli Shalabi është ajo që dhuron në 6 buqeta me lule për çiftin në fund të emisionit. Po ashtu dhe TV Dasma dhe ekipa e televizionit Dasma dhuron për krejt çiftet një fotosesion për krejtve ku qysh shka dhurë. Na kam bet unë ndosë jurin që të largohet nga skena për të zgjedhur fituesin dhe pastaj për të na treguar se kush është ai. Toj më skenë tre djemë që ishin nga rusë të lojës së fundit, Kenanin, Dardanin dhe Kujtimin. Alloj, matë mirë, shkon me fituën e Sirani, me shku. Me shku në bogo, por pak, dhe zbëm bjerë me shku. Atëherë, lusim edhe jurin që të na sjell emrin e fituesit për këtë emision. Pak më përpara dhe shpallim edhe fitusin e këti emisioni, i cili do fitoj një pushim 5 ditor në Hotel Magra Austria në Bog Rukov. E fitusin... E vendin e dytë prej djembe e zë Kujtimi me Florianën. Atëherë Penelope duran këtë durat modeste për çiftin, fitus të vendit dytë. Lusim edhe Florianën që vinë në shkenë. Besoj që keni kalu mirë, po ju uroj shumë shëndet, sukses edhe gjithat mirat njëtë. E se kush do e ketë vendin e parë? Shteni mirë të durët njërë. Kanë betur Dardani me Alindën dhe Kenani me Gentianën. Alla Ile, që përja mërmenja djemë kështë me t'juven? Me t'juven kështë? 8-2. 8-2, po thëtë kalëzaj, pra. Atëherë vendin e pare, zë? Unë jë. Unë jë. Lusim e dhe vajza që t'vinë s'kenë. Që lusim. Vendin e pare, zë? Shqipëri. Atëherë, çifti fitues i këti edicioni që zë vendin e pare është Kenani me Gentianën. Urime. Fitoria. A jeni të knaqën me lojën që ju bo?
Ju përshëndesim gjithë dhe falënderit shumë që keni gjetë ku ju mas pari me nëndje këtu për Safermit edhe gjithë ata që na shojnë e të vedasma edhe njerë i falënderojmë gjithë sponsort ekipen pjesmarë shiftet e mbylli me një kongë bashkë me Betimin që i thëjmë natën e mirë miru pafshem edicionu tjera. Ej, mi-a nisun e t'i fitus bun. Ishte vermë i kur më la, ishin ditët plot dhe t'i. Dysim dit më duken shu, zemrën t'i që i si qiri. Ti të kam më i përmera, dolce spirtin klar mos vështin moj me t'bave e se të buaj mos më le jema e bukura në këtë bot për ty sonte qaj këtë got dyqin dite hiq ma pa uni mjeri s'jam raha jema e bukura në këtë bot për ti sonte qaj këtë got dyqin dite hiq ma pa uni mjeri s'jam raha Te kamo i përmera, ti ma dojë shpirtim la. Ose pështir moj me të bëbe, që të vuaj mos më le. Ti te kamo i përmera, ti ma dojë shpirtim la. Ose pështir moj me të bëbe, që të vuaj mos më le. Jema e bukura në këtë botë, për ti son të që i këtë gotë, dyqin dite hiq ma pak, unë i mjeri s'jam rakë. Jema e bukura në këtë botë, sunt de șai cândo o tu cinti te îți mă fa un imieri fiora de cinti te îți mă fa. Siandra, oh, alimere sunt.